Përshëndetje nga studia e lajmeve të dashur dhe shikues të televizionit të re, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajme do të fillojmë më të reja që kanë të bëjnë me vendin ton. Të zëvendësojnë flakën e luftës me gjuhën e diplomacisë, artin, dashurisë, tha presidenti Stevo Pendarovski me rastin e ditës ndërkombëtare të frankofonisë 20 mars. Kjo është dita ndërkombëtare e frankofonisë. Sot është dita ndërkombëtare e frankofonisë. Sot, kur flakët e luftës kërcënojnë të ndryshojnë botën që njohim, ne duam të afirmojmë më tej vlerat në të cilët besojmë që na japin shtysë për të ecur përpara përballë të gjithë sfidave, vlerat e demokracisë, të drejtave të njeriu, tolerancës dhe mirëkuptimit të ndërsjell, tha Pendarovski në mesazh. Ai theksoi se dita ndërkombëtare e frankofonisë na jep mundësi të flasim edhe një herë për këto vlera, të cilët janë pjesë e idesë dhe misioneve frankofon. Të flasim frëngjisht, gjuha në të cilën ideja e lirisë, vllazërisë dhe barazisë është theksuar gjatë historisë. Le t'i kushtojmë respekt të veçantë gjuhës së Molierit dhe traditës frankofonie të vendit tonë, duke ditur njëkohësisht se është një traditë e gjallë që është urë për të ardhmen në Europën sonë të bashkuar, shtoi kreu i shtetit. Frankofonia është respekt për dallimet të gërshetimit kulturor, që thot Pendarovski, shërben si frymëzim dhe inkurajim për të ushqyer gjuhën, traditën, historinë. Të zëvendësojmë flakët e luftës me gjuhën e diplomacisë, të artit të dashurisë, ansamblin ndërtimet tona të frankofonisë së vendit, të krijojmë së bashku frankofoninë e së ardhmes, tha presidenti Pendarovski. Për vitin 21, janë programuar 500.000 euro asistencë IPA, të cilët janë në pritje të miratimit për përmirësimin e infrastrukturës rrugore dhe sigurisë më të madhe rrugore, ka shkruar një postim në Facebook zëvendës kryeministri për çështje europiane, Bojan Maricic. Përmes fondeve IPA, thekso Maricic, realizojnë projekte që janë në interes të qytetarëve. Procesi integrimit europian është një proces i shtrenjtë dhe i mbështetur financiarisht që vendi merë në përmjet fondeve të bashkimit e Europian dhe ka për qëllim futjen e standardeve europiane në vend, tha Maricic. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se me mbështetjen e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, USAID-in dhe UNICEF-in, nga e hëna 21 mars, fillon karvani vaksinimi kundër COVID-19, i cili do të përfshi 14 bashkësi lokale në të gjithë vendin. Duke pasur parasysh se popullata e pavaksinuar ka rrezik më të lartë të vdekjes së COVID-19, krahasuar me të vaksinuarit, do të thotë se një pjesë e madhe e popullsisë mbetet e pambrojtur. Vendimi për të vaksinuar nuk duhet të vonohet. Vaksinimi është një mënyrë më e sigurt për të mbrojtur shëndetin sesa infeksioni me virus i cili mund të jetë fatal dhe doza përforcuese ofroi mbrojtjen të vazhdueshme dhe maksimale. Krahas aktiviteteve të karvanit të vaksinimit i cili do të realizohet në 2 javët e ardhme dhe do të përfshin 14 komunitete lokale, qytetarët kanë mundësi të vaksinohen çdo ditë në qendra shëndetësore në vend, theksojnë nga ministria. Pranvera fillon sot në orën 16:33 minuta, në të njëjtën kohë të hemisferës jugore fillon vjeshta. Për ditën e parë të pranverës, që do të zgjasë 12:05 minuta, meteorologët parashikojnë mot me diell dhe të ftohtë, me prag vërnësira lokale, do të fri erë mesatare deri herë paskere dhe e fortë nga periu. Pranvera do të zgjasë 19:22, 17:54 minuta, pra deri më 21 2022 në orën 11:13 minuta, kur fillon dhe vera. Këto ishin aktualitete që ka ndodhur në vendin tonë, ne vijojmë me lajmet nga rajoni jonë. Të dhënat e institucioneve shëndetësore në Tibër thonë se pas 3 ditëve, dje sërisht është shëruar një person pozitiv në COVID-19. Në raportin e Ministrisë së Shëndetësisë thuhet se s'ka persona të shëruar nga këto dy komuna, kështu që në Tibër dhe Zhupe dhe mëtej është 10 numri personave me COVID-19 aktiv. Nga fillimi i pandemisë para 2 vitesh e deri më sot, pozitiv në COVID-19 janë regjistruar 1.661 persona.
Në Dibër, në spitalin modular, vazhdon vaksinimi me dozën e parë, me dozën e ditë, por dhe me dozën e tretë. Në spital, thonë se rritet numri personave që pranojnë dozën e tretë nga kategoritë e personave të moshës mbi 65 vjet dhe të sëmurët kronik. Spitali përgjithshëm në Dibër apelon tek popullata që të vazhdojë me vaksinimin. Miftinin e Dibrës e vizitoi një delegacion i lartë i Dianetit të Turqisë i udhëhequr nga Mehmet Bilgin, drejtor për pyetje administrative në përbërje të së cilës ishte dhe atashiu për pyetje fetare të ambasadës turke në Shkup, Mustafa Mersin. Delegacionin e pritën miftiu i Dibrës Reshat Efendi Kaçalliku, me çka vizituan edhe xhamin më të vjetër të miftinisë së Dibrës dhe një ndër xhamit më të vjetra në Ballkan, xhamin e Hinçarit. Miftiu i Dibrës informoi se gjatë vizitës së kësaj xhamie, e cila është ndërtuar para peshin e 80 viteve, përfaqësuesi i lartë i Turqisë, Dianet Mehmet Bilgin, theksoi se së shpejti të filloi rikonstruimi i xhamisë së Hinçarit. Kjo është një xhami shumë domethënëse pos xhamisë së Tiranës. Bilgin gjatë vizitës së miftinisë së Dibrës, delegacioni i lartë nga Republika e Turqisë realizoi edhe ibadet e fetare në xhamin e Saat Kullës, ku imami Çen Kamizo informoi misafirët për ndërtimin të kësaj xhamie. Në kuadër të projektit rekonstruimi shëtitores së Dibrës humbollon edhe afro 30 dru të lloj qeshia japoneze në qendër të qytetit në një gjatësi prej afro 300 metrosh. Sipas kuretarit të Dibrës Sekuran Duka, me mbjelljen e druve dekorativ, faktikisht do t'i kthehet freskia, por edhe bukuria pjesës më të frekuentuar të qytetit të Dibrës. Bëhet fjalë për projekt të cilën e financon në të rësi komuna nga buxheti lokal, thot Duka. Paraprakisht në kuadër të këtij projekti, i cili ka një lartësi prej më shumë prej 7 milion denarësh, u bë asfaltimi i rrugës për automjete që kalojnë në shëtitore, u përcaktuan vende për parking, u vendosën kandelabro të cilët tani japin një ndryqim shumë të mirë gjatë mbrëmjes, u vendosën stolat për pushim, u vendosën koshat për mbeturina dhe tani u vendosën edhe drujtë dekorativ. Projektin e përshëndetën dibranët, me që ai faktikisht ktheu pamjen tradicionale të qytetit dhe i pritet që të ndikojë pozitivisht edhe në rritjen e xhiros në objektet afariste. Ki rekonstruim ndodhë disa vite pas ndërtimit të rësishëm të shëtitores, ku qendra u pllakëzua të rësish dhe ndroi pamjen të qytetit të vjetër, por qëndron fakti se vendosja e druve dekorativ në kazanë dhe pllakëzimi rrugës për automjetet me gurë dibre faktikisht nuk i arritën qëllimin. Dëmtimet të shëtitores ishin të mëdha, kurse kandelabrot ishin me cilësi të dobta dhe shkaktonin probleme të shumta, por edhe rrezike, sidomos për fëmijët, për shkak të dëmtimeve të rjetit elektrik të kandelabrove. Të theksojmë edhe faktin se pushteti aktual i Dibrës bëri edhe pllakëzimin të trotuarëve përreth parqeve dhe në sheshin Skënderbeu. Në të tre shkollat nënvjeçare të komunës së Dibrës, tani për tani, nuk është i punësuar asnjë logoped. Këtë e deklaruan përfaqësuesit të pushtetit vendor nga sektori i arsimit. Edhe në bisedën që patëm me drejtorët të tre shkollave, atë Ajet Mullareqa nga nënvjeçarja Penesia, Burim Kaziu nga Sait Najdeni dhe Shania Irovski nga shkolla Risterisevski në fshatin Kosovras të Poshtëm, u informuam se janë dërguar kërkesa për të punësuar logoped në të tre shkollat. Drejtorët thonë se duke marrë parasysh se në shkolla ndjekin mësime dhe fëmijë të cilët kanë nevojë për logoped, është bërë kërkesë tek ministria adekuate për punësimin e logopedëve. Ky kuadër është i nevojshëm për shkollat tonë, thonë bashkëbesuesit tanë, dhe shtojnë se punësimi i logopedëve ka efektet e veta në procesin mësimor tek fëmijë të cilët kanë probleme në këtë drejtim. Në stadiumin e qytetit dje në kuadër të xhiros së 20 të Ligës së Dytë Perëndim, klubi i futbolistëve Dibran Korapi pësoi disfat nga ekipi i Seleksi dhe me rezultat 0-1. Edhe përkundrejt asaj që gjatë 90 minutave të ndeshjes, futbolistët Dibran kishin mundësi për të shënuar pikë, por sërish ekipi i renovuar i Seleksit me sukses e shfitëzoi lojën dhe arriti të fitojë 3 pikët në Dibër. Pas kësaj humbje, klubi Dibran i futbolisti Korapi gjendet në vendin e 8 të Ligës së Dytë Perëndim. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju uroj shiqim të këndshëm. Bashk, miropafshim.